Mbështetësit të opozitës u lodhën fillimisht para godinës kryeministrisë, siç dhe ishte njoftuar. Forca të shumta të policisë kishin rrethuar të gjithë zonën. Qendrimi në shesh nuk gjati me gjithë atë shumë. Na ndiqni! Na ndiqni në mashinën tonë! Në antikujt e muzikës së filmit Skënderbeu, protestuesit në ndërtimin e vezëve të opozitës mashuan dy herë rreth qark godinës së qeverisë, duke e simbolizuar në këtë mënyrë rrethimin e saj. Mashimi i tretë pati një tjetër drejtim, parlamentin. Edhe këtu forcat e policisë ishin rreshtuar në hyrjen kryesore. Gjithçka po vijonte po qetësisht kur një grup protestuesish u konfrontuan me policinë. Reagimi ishte i menjëhershëm me gaz gocillës. Për më shumë se një orë, situata mbeti e tensionuar. Pra protestuesit u dëshmuan në gurë dhe sende të forta drejt policisë. Çdo afrim drejt hyrjes së parlamentit shtyi pas me lëshimin e gazit, ndërsa në pjesën anësore të parlamentit policia vuri në përdorim të pompat e ujit. Kryetari Demokrat Luzim Basha ju drejtua më pas se lisë e partisë të ti duke e shënuar përfundimin e protestës së sotme. Duke folur përpara mbështetësve të tij, ju shpreh se betejë e nisur nuk ka përfunduar. Do ta hedhim në lum rrugën e tij të mbrapsht, qeverinë e tij kriminale! Dhe parlamentin e tij të krimit! Nuk ka rrugë tjetër për të rikthyer demokracinë dhe drejtësinë përveç protestave popullore. Në të njëjtën linjë dhe kryetare LSI-s Monika Kryemadhi. Loja tashmë do të hyjë prej vërteti. Loja ka filluar të luhet fort sepse ka vetëm një rrugë, e cila ju krijon shqiptarëve mundësinë vetme. Mundësinë vetme për ta kthyer Shqipërinë në shtëpinë e fëmijëve të tyre, në shtëpinë e familjeve. Por zoti Basha pati një mesazh edhe për komunitetin ndërkombëtar, i cili ka qenë mjaft kritik ndaj qëndrimeve dhe vendimeve të opozitës. Ftesa ime është, mos e dëgjoni autokratin e korruptuar e Tirana, mos e dëgjoni njeriu që shyti Shqipërinë në trup, dëgjoni zërin e njerëzve, dëgjoni zërin e qytetarëve! Gjatë protestave të sot me të pak në tre policë u plagosën dërkohë që pati dhe qytetarë të cilët morën ndihmën e shpejt në shkak të efekteve të gazit dhe cilës. Për Zyrin e Amerikës, Armand Demero, Tiranë.